Nostalgia si rikthim në rehatin e shtëpisë dhe nostalgia si ekskursion në kohë. Ky është titulli i takimit të radhës në ambientet e Galerisë Arteve Shkodër në kuadër të një cikli bisedash publike. I ftuar këtë herë ishte juristi dhe njëkohësisht studiuesi Armer Juka. Sipas tij, në shumë familje të vjetra shkodrane një ndjenjë nostalgjie kultivohet në mënyrë të veçantë. Kam bënë re që në shumë familje shkodrane, familje të vjetra shpeshherë, një ndjenjë nostalgjie të kultivohet në mënyrë të veçantë, sidomos për Shkodrën si ka qenë dikur, për Shkodrën kryesisht përpara komunizmit etj etj. Dhe kjo na ka prekur gjithë, kështu që isha shumë i interesuar për ta eksploruar më tej këtë në mënyrë pak më të arsyetuar, më shkencore, duke studiuar dhe literaturën për katse. Sigurisht dëshira tjetër ishte për të ndarë me ju dhe ku ka më bukur se këtu te Galeria Arteve mes hidromenove dhe mes lulanëve në zemër të Shkodrës ku shumë ngjarje historike kanë ndodhur vetëm pak metra larg nesh ku jemi. Kur vendosa ta trajtoj këtë temë, fillimisht më doli diçka e gjatë, gati 45 minuta, një orë, u përpoqa ta shkurtoj, mendoj që do ishte e bezdisshme, nëse jeni pak si unë, do mërziteshit nëse do dëgjoni diçka për një orë. Qëllimi im është që të prek disa tema dhe pastaj ta kthejmë këtë në një bashkëbisedim me njëri tjetrin. Ky është takimi i dytë që organizohet në ambientet e kësaj galerie, ndërkohë me një shkurt i ftuar do të jetë Ilir Kaso.